Si rezultati veprimeve intensive operacionale të kryera në kuadër të mega operacionit policor ndërkombëtar antidrog të kuduar tempulli, specialistët e seksionit për hetimin e narkotikëve të drejtorisë vendore të policisë Lezhë, bazuar në informacionet e siguruara nga inteligjenca policore, kanë konstatuar dhe goditur dy raste të tjera në këtë fushë. Në qytetin e Lezhës, gjatë kontrollit fizik ndaj shtetasit me inicialet SL 26 vjeç banuas në Puk, shërbimet e policisë kanë gjetur aty dozat e lëndës narkotike cannabis sativa të gatshme për shitje. Ndërsa në Mirdi, gjatë kontrollit fizik ndaj shtetasit me inicialet NR 31 vjeç dhe kontrollit në banesën e tij, shërbimet e policisë kanë gjetur dhjetra doza të lëndës së dyshuar narkotike cannabis sativa të gatshme për shitje, si dhe një sasi municioni luftarak. Në vejim të veprimeve procedurale u arrestua në flagrancë këta dy shtetas, ndërsa sasi të lëndës narkotike në total 68 doza dhe sasia municionit luftarak u sekuestruan në cilësinë e provës materiale. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Lezhë për veprimet mëtejshme hetimore.